بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد سنت غلزر ملين الله سبحانه وتعالى لمن ديه من تي دتلاسم بني تيم غلزر شر شمر انسشمة ذا شمر نويشمة ما دي دوم ازدوشمة سيبرات شرشت يموشوار سيبرات شرشت يرين موش سيكور پر بورين سيكور پر فامرن Rëndësia kësaj teme vëllezër na shfaqet duke shikuar prej aspektit se jemi ne si musliman sot duke jetuar në një kohë shumë të vështirë, kohë ku përballemi me fitnë të mëdha vëllezër. Dhe për shkak këtyre fitnave të mëdha vëllezër, të cilat na rrethojnë sot njeriu, muslimani mundet me ran haram shumë lehtë vëllezër. Mundet me ran haram duke qenë në shtëpinë e tij. Pa e ndje ramjen e tij haram askush prej atyre që i ka afër. Të dhëzë pra njeri u sot, aqlet mundet me u zhyt në haram, në përmjet internetin, në përmjet rjetëve sociale, aqlet mundet me hy, me thane për vende ku propagandohen dyshimet mëdhaja, besimet e prishura, të cilat përhapin dyshime vëllezër të mëdha, për me deviju njerëzit nga rruga Allahu subhanu wa ta'ala, edhe për me fut dyshime në akiden edhe besimin edhe fejn e muslimanëve. Gjitha këto shumë letë lezër njeri e sot mundet mi ba duke qenë në shtëpinë e ti. Shkon lezër për para, njeri u nuk ka mujt me ra aq letë në haram si kur sot. Do thot për me ra në këto që mundemi ne e sot ka aq letë me ra në këto harame. Edhe gjanat rrezikshme për fejnë tonë, njeri ndoshta është dasht me ndërmarë veprime edhe me sakrifiku shumë gjana për me arritë deri te këto. Madje edhe nëse ka jep këtë mund ka aq të madh, ndoshta s'ka mujt me arrit deri tek ai haram apo ajo që e dëshiron. Andaj vëllezër sot i mbrojtur edhe i ruajtur është vetëm ai që e ruan Allahu subhanahu wa ta'ala. Vetëm ai që mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse siç tham vëllezër njeriu, qoftë burr apo femër, duke qenë në shtëpinë vet brenda katër mureve, mundet me ran haramet këshia, haramet maja, vepra të shëmtuame pa e vrejt askush tjetër. Po mundet me hyjnë gjana cilat e hidhrojnë Allahun subhanu wa ta'ala dhe askush nuk e ndjen fare për një gjëtë. Po vëzër jemi duke jetu pra në sprova cilat në rrethojnë nga çdo anë, cilat vërtet njeri unë që është i arsyshëm, i logjikshëm, njeri i matun e shëndrojnë në njeri i cili hutohet para këtyre fitnëve të mëdha. Fitnë këto vëzër që e vrejmë se njeri unë ka ra për shkak tyre në një gjendje që edhe pse e ka kalu atë që quhet mosha për shembull e adoleshencës, për shkak tyre fitnëve të mëdha, e vrem se i kthehet edhe një herë asaj moshe. Pra edhe pse është bën njeri i cili ka gru, ka fmi, edhe e ka rrit atë pjekurin e mendjes vetë, gjitha këto nuk e pengojnë që ajnë për me e liru shikimin haram. Apo, këto nuk bëhan pengesë që ai mos me vepru gjana që nuk i kanë hije. Por nuk frikohet fare vëllezër për pasojat e veprave edhe fjalëve që ai thot. Andaj vëllezër nuk është të çuditshme se si janë shtuar ankesat vëllezër. Ankesat mëdha, bashorti ankohet bashortin e vet, bashortja ankohet me bashortin e vet. Vrejmë se si ka prej njerëzve që deri dje kanë qenë me ne në xhamia, kanë qenë të kapur për fenë Allahu subhanahu wa taala në pamjen e jashtme, ke vrejtë se janë muslimanë të mirë devotshëm, kanë deviju vëllezër tërësisht. Ndoshta ka prej tyre që janë kthyer edhe në ateizëm, Allahu na ruaj. Cili është shkaku i kësaj vëllezër? Cili është shkaku i kësaj vëllezër? Shkaku kryeqëputur se ky njeri apo këta njerëz e kanë ekspozuar veten vëllezër fillimisht ndaj fitnave. E pastaj kur e kanë ekspozuar veten ndaj fitnave, nuk kanë shpëtuar prej tyre. Andaj vëllezër në këto kohë cilën po jetojmë, patjetër vëllezër duhet të flasim për atë që quhet el muraqaba, muraqabatullah. Mbikëqyrja Allahu subhanahu wa taala. Ta dim vëllezër se ne jemi në mbikëqyrjen e Allahu subhanahu wa taala. Vazhdimisht të them vëllezër duhet ta flasim her pas here. Ta këshillojmë fillimisht veten tonë, ti këshillojmë vëllezërit tonë dhe kjo temë të bëhet temë e cila përsëritet në përndajat edhe me xhliset tona her pas here. Pse vëllezër se zemra vëllezër
si që dim, ka plohon nga shkujdesjet shumëta. Dhe shpirtrat e njerëzve vëllezër janë të tillë që ikun për njerë. Po nëse nuk i vë frera si çdo shpirtit ton, zemrës tane, ai të ik vëllezër. As më tepër kur e dim vëllezër se Allahu subhanahu wa taala nda shpirtrat njerëzor e ka vendosur dashurinë ndaj epsheve. Po ashtu vëllezër kur e dim se siç kanë thënë brezat e parë të Islamit vëllezër, këto dyshimet edhe fitin janë khattafe. Çfarë do të thotë khattafe? Janë që rrëmbejnë vëllezër. Kanë thonë vel kulubu dhaif, edhe zemrat e njerëzve janë shumë të dobta. Andaj nuk duhet të ekspozojmë vetëm vëllezër as janë ndaj fitnëve edhe dyshimeve. Ndodh që njeri nga njerë i nëzitur nga kureshtje vëllezër, e fut vetën në shkatrim. Hynë, si në mëstarë si shtamë që qasja për mes internetit është ba shumë e lehtë, edhe futit në gjanat dyshimta i nëzitur nga kureshtja, mirë po, aty lexon diçka apo sheh diçka të dyshimt e cila pastaj i lidhet në zemrën e vet. Edhe ka shumë vështirë me e shkut pastaj nga zemra vet. Pse sebepi cili është siç tham vëllezër se e ka ekspozu veten ndaj fitnave, nuk e ka rujt veten ndaj fitnave. E ne vëllezër elusim Allahun subhanahu wa taala që të mos lejoj që zemrat tona të devijojnë pasi që Allahu na ka udhëzuar. Elusim Allahun subhanahu wa taala të na ruaj neve edhe muslimanëve kudo që janë, nga çdo e keqe dhe lutim Allahun të na ruajë nga devijimi pas udhëzimit. Atë vëllazër tema që do ta marrim sonte me lejen Allah subhanahu wa taala i përfshin disa çështje. Pra para vëllazër është çka është kjo realiteti el muraqabe. Kur themi se duhet ta dim se jemi në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Pra se shikojmë edhe në aspektin shariatik, më ka përmend këtë Ibn Kaimi rahimahullah, edhe ka thënë se el muraqabe, pra me ditë se jenë në mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa ta'ala, është kur ti vazhdimisht e din dhe je i bindun. Por shikone, e din, thot, dhe je i bindun se Allahu subhanahu wa ta'ala të sheh. Thot, e sheh anën tanë të jashtme, edhe e sheh zemrën tanë, dhe anën tanë shpirtore të brendshme tanë. Pra që duhet të lëzër, që pëdon me thanë, Ibn Kaimi, rahimahullah me këta. Pëdon me thanë se, kur ti vazhdimisht e ndjen këtë, edhe e sjen dërmen këtë, se Allahu të sheh, se Allahu nuk mundet mi omsheh asgjë, prej fjalëve tua, prej veprimeve tua, prej mendimeve tua, kjo quhet el muraqabe. Por me ditë se jeni në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Apo me fjalë tjera mund themi se është që ti me adhuru Allahun subhanahu wa taala, mi u nënshtru Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet emrave të tij, të bukur të cilët aludojnë për këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Siç është ar-Raqib, pra Allahu që është mbikëqyrësi el Hafidh, ai që ruan çdo gjë, është mbikëqyrës mbi çdo gjë, el alim, që është i gjithdijshmi, el samii, që dëgjon çdo gjë, el basir, që sheh çdo gjë, kështu me radhë. Pra zër Allahu subhanahu wa taala, Allahu smuret mi umshef asgjë. Pra Allahu vëllazër e di atë çka mban zemra jote. Allahu subhanahu wa taala e di ya'lamu kha'inata al ayun, e di shikimin e përvjedhur synit ton. Me si është puna do thot me veprat tua të jashtme, me lvizjet e gjymtyrve dhe gjuhës tonë. Shavëzër në hadithin e Gjibrilit të njohur, kër është pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ihsanin, ka thënë, en ta'bud Allaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Grada ma e lartë e islamit, ka thënë, është ihsani. Qa është ihsani? Ka thënë, me adhuru Allahun subhanu wa ta'ala, sikur të ishe duke e pa atë. Edhe pse ti nuk e sheh, Allahun ai të sheh ty. Shavëzër, pra, shkjo është el muraqabe? Me ditë se jenë bikëqyrën Allahu subhanu wa ta'ala, pra bënë bashkë mes njohjes se Allahu të sheh, zbashku me frikën dhe Allahu subhanu wa ta'ala. Dyja të vëllëzër du të më ba bashkë. Pra me ditë se Allahu të sheh, edhe kjo pastaj, se rezultat i kësajti me pas frikë Allahu subhanu wa ta'ala, se Allahu po të sheh. Dhe du të varsir se sa i ki të dy element në zemrën tane, po aq ki me realizu këtë cilësi të muraqabës. Dije se jenë në bikëqyrën Allahu subhanu wa ta'ala. Razër, pra kur njeri adin se Allahu është, edhe frikohet prej Allahu subhanu wa ta'ala, që kjo frikë prej Allahu që quhet khashje, frikë ndërtume mbi dijen rreth Allahu subhanu wa ta'ala. E kur banë bashkë të dyja, dija zbashku me frikën, do të ti e ka arrit të gratë që quhet el muraqabe. Pra tash e di se jenë në mbikëqyrjen e Allahu subhanu wa ta'ala, andaj tërhiqesh vëllazër prej harameve, zbrapsesh prej harameve, prej veprimeve që nuk i kanë hije muslimanit.
Kjo është vëllazër sa i përket realitetit të asaj që quhet el muraqabe. Çështja e dytë vëllazër, cila është pozita e kësaj el muraqabe në fen ton? Cila është pozita e kësaj në fen ton? Vëllazër, el muraqabe dietarët kanë thënë se është ai themeli i veprave të zemrës. Domthonë është boshti i veprave të zemrës, themeli, boshti mbi cilën qëndrojnë veprat e zemrës. Edhe të kanë tregu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjitha veprat e zemrës, edhe gjërat vepra tjera, gjërat që degëzohen prej veprave zemrës, thotë ne i kanë mbledhë me një fjali, edhe ka thënë en ta'budallaha ka annaka tara. Ta adhurosh Allahun sikur të ishe duke e pa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Edhe pse ti nuk e sheh Allahun, ai të sheh ty rreth kësaj fjalie vëllazër. Shkon e dietart i kanë dhënë dy mendime, dy interpretime. Edhe kanë thënë se al-ihsan, që kjo gradë e lartë që arrin njeriu, thotë është vetëm një nivel. Kjo është mendimi i parë apo interpretimi i parë. Çfarë do thotë një nivel? Kan thënë që me e ndjej do thon veten tënde këtë. Qysh do thonë me adhuru Allahun sikur të ishe duke e pa me sy të ballët. E pastaj me e ditë se edhe pse ti mos ke mundsi në këtë botë me e pa do thot Allahun me sy, atëherë me e ditë se Allahu të shef ty. Kan thënë është një nivel. Disa dietar tjerë vëllazër kan thënë jo, përkundrazi këtu ka thënë janë dy nivele. Dhe një nivel është më i lartë se tjetri. Kan thënë niveli i parë është ka me adhuru Allahun sikur të ishe duke e pa. Ky është niveli më i lartë. Dhe paktën ata njerëz që mundën me arrit kët nivel. E nëse kan thënë robi i Allahut smunët me arrit kët nivel, ka që është i lartë, atëherë vjen niveli paksa më i ulët. Kan thënë fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Nëse smunësh me arrit atëherë spaku dije se pan edhe pse ti se sheh Allahun, ai të sheh ty. Këtë mendim e zgjedh edhe Ibn Kaimi rahimahullah. Pra vëllezër, pra kur njeriu e din se Allahu e sheh anën e tij të jashtë, anën e tij të brendshme, pra kur të realizohet kjo, kur të rënjoset kjo në zemrën e muslimanit, atëherë çfarë është rezultati i kësaj vëllezër? Rezultati është se ky musliman nuk ka më kthy fare vëllezër te krijesat. Nuk ka më bë vepra me të cilat synon më afru te krijesat. Nuk ka më kanë i till që para njerëzve shfaqet si musliman i mirë. Pra në publik bën punë të mira, dërsa kur është në vetmi, Allahu na ruaj, domani i shkel kufit Allahu subhanahu wa taala. Nëse je kështu, atëherë dije se nuk e ke realizuar ashtu siç duhet vetë shtal muraka. Dijenin, bindjen tënde se jeni në mbikëqyrjen e Allahu subhanahu wa taala. Është e çuditshme vëllezër se si njëri nganjëherë turprohet me e pa krijesa në disa gjana që nuk i kanë hije. Ndërsa nuk turprohet fare se Allahu subhanahu wa taala e sheh. Pastaj të sheh engjëjt që i ki afër, të shohin edhe i shkruajnë veprat e tua cilat i bën. Është tepër e çuditshme. Pika tretë vëllazër, do t'i përmend tash disa argumente që flasin për këtë pozitë të lartë. Pa al-muraqabe, të dim se jemi në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Ka vëllazër ajete të shumta edhe hadithe të shumta lidhur me këtë. Për tyre është fjala Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Vërtet se Allahut nuk mund t'i fshihet asgjë në tokë as në qiell. Po ashtu fjala Allahut wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Allah është me juve kudo që jeni, do thot me dijen e tij. Me shikimin e tij, me dëgjimin e tij. Wallahu bima ta'malun basir. Allahu sheh mirë çdo gjë që ju bëni. Po ashtu fjala Allahut ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allahu e di shikimin e përvjedhur syrit, pa ti nzar syrin. Edhe pse ai që e ki afër nuk e di, Allahu të sheh. Thot, wa ma tukhfi sudur, dhe Allahu adi atë që fshehin gjoksa, dhe mon zemrat e njerëzve. Pashtu thot, Allahu a'lemu, anna Allahu ya'lemu ma fi enfusikum fahdharu. Ta dini se Allahu adi mirë se qëfar ju mbanin zemrat e juaja. Andaj kini kujdes, runu prej Allahu. Pashtu fjale Allahu lëzër, wa kan Allahu ala kulli shej i rëqiba. Allahu është në bikëqyrës në bikëqyrës në bikëqyrës. Dhe thot, Allahu alam ya'lem bi anna Allahu yara, a nuk e di aj pranjeriu se Allahu e shehat. Por është edhe prej haditheve, është hadithi Muadhit radiallahu anhu, thot se pejgamberit, thot i kum thanë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e usini me këshiloh, a i thot më ka thanë, u'budillaha ka enneke të ra. Adhuroje Allahun sikur të ishe duke e pa. Adhuroje Allahun sikur të ishe duke e pa. Hadithi tjetër, dhe shikone, hadith që e dëgjoni shpesh, lidhur me 7 kategoritë e njerëzve që kanë me kanë në hijen e arshit Allahu subhanahu wa taala, ditën e kiametit. Kur njerëzit i ka plonë nxehtësi e madhe, këta do të jenë në hijen e Allahut subhanahu wa taala, në hijen e arshit Allah. Hadithin e transmeton Muslimi vëllazër nga Abu Huraira radhiyallahu an, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla
illa dhillu. Buhariu dhe Muslimi transmetojnë, thotë, pejgamberi sa 7 grupe njerëzve që do të jenë në hijen e Allahut, për qëllim është hijen e arshit të Allahut në ditën e Kiametit, thotë atë ditë kur nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së Allahut. E dini kategoritë e njerëzve që janë përmend, nëse i shikojmë vëllazër këto kategoritë njerëzve, pse e kanë merituar me arrit të vlerë të madhe? Kur këtë njerëzit kaplohen ditën e Kiametit nga vapa nxehtësia e madhe, këta do të jenë në hijen e arshit të Allahut. Dietarët e vëllazër se ajo dona emrusi për bashkë përse gjithë ta vlezre e kanë realizu qita që tuhet muraqabetullah. E kanë ditë se janë në mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa ta'ala, se Allahu i sheh. Shkon vlezre personi, mesin e personave që përmendet, është, pejgamberi sa më thëtë, rëgjullun dhe kër Allah e khalien fe fadhat ajna. Një personi cili, thëtë, përmend Allahun, duke kur është vetë, thëtë, dhe sytë i rjedhin lot. Sytë i rjedhin lot. Qanë? Qka është ajo që e ka ba vlezre me qajtë? Pikërisht është duke e ditë se është në mbikëqyrjen e Allahut subhanuhu teala. Njerëzit nuk e shohin, shikon. Vet nuk e shoh kërkush, e kujton Allahun edhe më njëherë sytë i rrjedhin lot. Personi tjetër thot: "Rajulun da'athum ra'atun dhatu mansibin wa jamal." Një person që e ka thirr për zina, thot një grua e cila thot ka pozitë dhe bukuri. Mirpo ky thot inni e khafullah. E refuzon, edhe i thot jo, se unë kam frikë Allahun subhanuhu teala. Shikon, nuk i përgjigjet thirrjes saj. Edhe pse shikon e janë vet nuk i shoh kërkush. Po ashtu ajo që ka enzit me ranë zina është shumë e fort. Po është grua e cila është ka me pozit. është grua e cila është ka është edhe e bukur. Edhe ajo vetë po e thret, po me vetë dëshirën e saj. Kështu që janë në event ku nuk ishe askush. Më thonë gjitha shkaqet për me ranë zina për këtë person janë të mundshme. Janë bame në event. Me gjithat, a i thot inni e khafullah. Jo, thot se unë e kam frikë Allah. Shkja është mbikëqyrja Allah, vëzër, subhanahu wa ta'ala. Personi tjetër që përmendet është ai i cili thotë pejgamberi sa më jep sadak, edhe e fsheh sadakën e vet aq shumë saqë dora e tij e majt nuk din se çfarë ka dhënë dora e tij e djathtë. Shikon se aq shumë do të thonë e fsheh gati si sikur më thonë e fsheh edhe pi vetes vet. E lere më pi njerëzve që i ka përrat. Qysh e ka arritë vëllazë për shkak të mëshirës Allahu subhanahu wa taala, von e ka arritë këtë pozitë. Na dim vëllazë se pasuria është shumë e dashur për shpirtat e njerëzve. Edhe njëri e ka shumë vështirë vëzën mu të regu bujarë, me pasurin, me ejep, me shpenzu pasurin për hirtë Allah, subhanu wa ta'ala, sepse gjithmonë, shpirëte është i tilë që pretë qka kompenzim. Ju kompenzu ajo që e ka epë. Që ata e vrenë se, si që të i bëntejmi, e thëtë sadaka është sikur lufta. Thonë, thëtë, aj që është trim, shkon për para, ndërsa aj që është tuz, frikasak, thëtë, dridhet edhe rinë vendëm. Dhe vëzër, bindja të këshumë njerëz është të dopt, që ata e vrenë se e kanë shumë vështirë me enxerr pasurinë edhe me ja për hirtë Allahu subhanahu wa taala. E shikon këtë person jo që po ja për hirtë Allahut, mirë po, po ruhet që mos më pa kërkush. Me e di domthon për atë sadak ti veç Allahu subhanahu wa taala. Kategoria tjetër e përmend vëllazër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot i riu i cili është rrit në bindje ndaj Allahu subhanahu wa taala. I riu. E dim vëllazër i riu, domthon si mos ai kur është moshën e adoleshencës, domthon që ato gjana që rrethojnë edhe nxisin për mëran haram janë shumëta. Megjithatë, ai e din se është mbikëqyrjen e Allahut subhanuhu teala. Edhe ja përparësi kësaj ndaj epsheve trupore të tij, edhe bindjes, ja përparësi bindjes ndaj Allahut subhanuhu teala. Pika tjetër vëllazër, në këtë ders ka të bëjë me atë me llojet e kësaj që janë el muraqaba. Kur them vëllazër el muraqaba, kjo është një term, nocion i përgjithshëm për mbikëqyrjen e Allahut subhanuhu teala, megjithatë brenda saj ka lloje ndryshme. Nëse i shikojmë, do më thonë, aspektet, ma në aspekte ndryshme, vrejmë se ka loje ndryshme, apo ka ndarje ndryshme të saj. Mundemi me i përmlej, vëzër, me disa fjalë, me thonë, kemi el muraqabe para se ti me fillu me e kry veprën e caktume. Me ditë, do thotë se jenë në mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa ta'ala, para se me fillu me e ba veprën. Qa do thotë kjo? Do thotë se para se me ba një veprë, vëzër, qysh me realizu këta mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa ta'ala, thot me pyet veten tane se çfarë njeti i kiti. Ça po don me këtë punë që je duke, që po dëshiron tash me e kry. Për shembull dëshiron me jap sadak. Nalesh edhe pyet veten para se me jap sadak. Apo e don me këtë sadak fytyrën Allahu subhanahu wa taala. Ai duke bë për hir të Allahu subhanahu wa taala. Apo Allahu na ruaj të jap sadak, mirëpo kjo bëhet shkak që më të mbledh mjerimin këtë botë edhe në botën tjetër. Se na dim vëllazër se një prej personave me cilët me të parëve që do të ndizë zjarrin ditën e Kiametit është personi i cili ka jap. Mirë po jo për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka jep që njerës me lavdru, edhe me i tha njeri bujar edhe dorlir.
Andaj vëllazër, edhe tek dia, shikone, sidomos tek dia fetare, duhet me pas kujdes. Dëshiron me hinë, domethënë me kërku dijen fetare. Ndalesh edhe mendon. Çfarë njeti ki? Apo dëshiron që me këtë dije me arrit, do të thotë, kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, me largu ignorancën nga vetja, pastaj me largu ignorancën edhe nga tjerët, apo qëllimi është që ti me këtë dije më mburr para tjerëve, më fryj para tjerëve, edhe me thanë njerëz që ti njëri i dishur me bë me gjithë drejtëherë. Gjitha këto janë jetë të prishura vëllazër. Që vetëm të largojnë prej Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu tek për shembull projekte të bamirësisë vëllazër në jetën e kësaj bote. Do me marr projekte, me marr pjesë projekte të bamirësisë, siç është ndihma ndaj atyre, domethënë që kanë mësu katastrofa, bela të ndryshme, ndihma ndaj fukarave, ndaj dvejave, ndaj jetimve. Gjitha këto janë vepra vëllazër madhështore. Edhe kërkojnë për njeriu që me dhanë sakrificë edhe mund të madh, sigur me sakrifiku kohën e tij, gjumin e tij, me jep mund të madh. Sa që ndoshta edhe a shumë angazhohet njëri në këto projekte, sa që ndoshta antarët e shtëpisë ti shumë pak e shohin. Bir po, shkon dhe duhet mund dal edhe me pyetse a ki njet këto vepra. Çka po dëshiron me këto vepra? A je duke i bë për hir të Allahut subhanahu wa taala? Çdo vepër dëshiron me ndërmarr në vepër, çka është el muraqabe para se me kryj veprën. Ndalo dhe pyete veten, çka po dëshiron vëllazër me këtë vepër? A je duke i bë për hir të Allahut subhanahu wa taala? Apo mos ndoshta nefsi yt, egoja, epshi e ka aty një hise, apo mos e ka aty edhe shejtani një hise. Pra duhet më dalë vëzërën me verifikuar çështjen mirë. Kur ta shikosh se insha Allah është për hir të Allahut, atëherë vazhdon. Edhe nuk i kushton vëmendje vezveseve të shejtanit. Përndryshe nëse vren se ki defekt, atëherë ndalu vëlla edhe korrigjoje jetën tënde dhe bane për hir të Allahut subhanahu wa taala. Sa vëzër përcillet për Hasan al-Basriut, rahimahullah se ka thënë Allah më shërof të njerin thët i cili ndalet të njetet e ti, dëshirat e ti thët dhe kure shëhë se janë për hirtë Allahu subhanu wa ta'ala, për ndalet i korizon, i vështron me kujdes, i studion, kure shëhë se janë për hirtë Allahu thët ec. Dërsa thët kure shëhë se në to ka hise dikush tjetër përveç Allahu subhanu wa ta'ala thët tërhiqet, nuk shkon më. Pra zë njeri u nuk duhet mungut lidhur me veprat e vete, do të njetin e kësaj bote. Edhe nëse në anën e jashtme na duket se janë veprat mira, derisa ta shikosh se a je duke i bë për hir të Allahut, a është njetin to i sakt apo jo. A dini vëzër hadithin, është i qartë i tre personave cilet, me cilët do të ndizet zjarin ditën e kiametit. Njëri ka qenë dietar, tjetri ka qenë që luftarë është vranë rrugën e Allahut, kurse tjetri çka u kanë që ju kanë ndihmu njerëzve shumë me sadak. Mirë po, këta kanë vëzër kanë me hinë zjarë para atyre që kanë vjedhë, kanë me hinë zjarë para zinaqarve, kanë me hinë zjarë para atyre që kanë bërë gjunaha dhe krime të mëdha. Çka na jep me kuptu kjo? Na jep me kuptu se çështja nuk është fare e lehtë, çështja është shumë e vështirë. Disa njerëz kur i dëgjojnë për shembull hadithe që flasin për zjarrin, për ndëshkimin e zjarrit, menjëherë mendja ju shkon çka te personat që vjedhin, bajnë zina, dhan bajnë gjunaha të mëdha, bajnë krime të mëdha, domthonjë që kanë bënë me gjymtyrët e tyre të jashtme. Mirë po, nuk e din vëllazër se këtu futen edhe ato epshet e brendshme. Ky hadith pra është argument i qartë se këtu futen edhe mëna edhe çështjet që njeriu i ka mbrendsinë e vet. Ato epshet e fshehura që njeriu i mban në nefsin e vet, në zemrën e vet. Shkon vëllazër njeriu, shikone, jep siç po tregon ky hadith i pejgamberit sa më thon, ka jep pasuri, e ka sakrifiku pasurinë, mirë po jo për hir të Allahut, mirë po çka që njerëzit me e lavdru. Tjetri ka luftu vëllazër, shikone, e ka sakrifiku pasurinë e vet. Edhe e ka jep, e ka sakrifiku atë gjën më të shtrejtë që e ka jetën e vet, është vrarë. Pse njerëzit që njerëzit më thon trim. Shkon vëllazër, kjo t'i jap me tregu vëllazër se çështja nuk është as e lehtë siç mendojnë disa, dhe se njeriu në ahiret ka mu dënu edhe për gjëtet e tij, domo. Ato që i mban zemrën e vet nëse nuk i ke pas veprat për hir të Allahut subhanahu wa taala, për smundjet defektet e zemrës, e jo vetëm për veprat që njeriu bën me gjymtyrt e vet. Pra vëllazër, njeriu mund të marrë shkatrim edhe me hum dunjan edhe ahiretin, edhe për shkak njeteve të ti të prishura. Shkon dhe na vrejmë se ka njerë që është alargohet nga gjana që i ka halal njetën e kësaj bote. E privon vetën nga gjumbi, e privon vetën nga ushqimi, punon lodhët, raskapitet, nat e dit. Me vrejmë dhe zërë se këto vepra keq që a i bon ton nuk ka njetë qartë për hirtë Allahu subhanu ta. Ndodhë që me këto vepra ju sjellë dobi shumë njerëzve. Mirë po, e haron vetën vetëm, këto vepra i ka pa njetë. Nuk i ka për hir të Allahut subhanahu wa taala. Çfarë është?
shembulli i këtij, shembulli i këtij vëllazër është sikur qeriri, llampa apo qeriri i cili digjet për mi ndryshuar mi u bë dritjerëve ndërsa çka e djeg vetvetën. Kjo është vëllazër sa i përket asaj el muraqabe para se me hyn vepër. Pastaj kemi vëllazrat që quhet el muraqabe gjatë veprës. Me ditë se jemi mbi këshyrën e Allahut subhanahu wa taala vëllazër gjatë veprës. Edhe këtu kemi nevojë për këtë. Gjatë veprimit, për shembull kur je duke u falë, në ruku, në sejdë, çfarë themi? Në qiyam, në ruku, në sejdë, me ditë se jemi mbi këshyrën e Allahut subhanahu wa taala. Kur agjeron, me ditë se jemi mbi këshyrën e Allahut subhanahu wa taala. Andaj kjo të bën që ti më ruaj të agjerimin ton. Mos më fol fjalë, mos më bë veprime të cilat ta cënojnë agjerimin ton, ta dëmtojnë agjerimin ton. Çdo vepër pavlezësh që e kryjm, qoftë se është dobija e saj që të kthehet ty individualisht apo ju kthehet tjerëve, duhet me shikum vëllezër mirë se më thon a e ki niyetin e sakt apo jo. Pastaj kur hym në atë vepër, edhe filloj me vepru atë vepër, prap duhet me korrigju veten, me shiku niyetin ton her pas here. Pse vëllezër se zemra ndryshon shumë shpesh. Për që ato është shvitë edhe kalb, li kethreti të kallubihi, për shkak se ndryshon shpesh. Prej rëthanave, faktorve cilët neve na rëthojnë. Pa vëzërshu, njeri fillimisht ti mund është me fillu një vepër për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala, me njetë sakt, mirë po mas një kohë e vërinë se duka ndryshu njeti. Ka hy du më thonë dëshira ka pak për famë, ka hy dëshira më thonë për më dukë. Andaj vazhdimisht vëllezër pra duhet me kontrollu veten edhe gjatë veprimit. Kontrolloj fjalë. Kontrolloj punë. Shikone, je duke kry për shkak një adhurim për hir të Allahut subhanahu wa taala, shikoj e mirë kontrolloj veten. Ai ke kry shtyllat erkan të atij adhurimi, obligimet. Si e ke kry atë vepër? Nëse je brenda gjuna, duke i bë gjuna Allahut subhanahu wa taala, kujtoje se Allahu çe tërhiqu më një herë. Po ashtu dhe shikon edhe gjërat që i kemi mubah, që i ki halal me i bë. Në origjinë, as nuk dëdosh, as nuk ishe shpërblim në origjinë, për shembull me hangër bukë. Ndalo edhe praktikoje këta, zbatoje që të muraqabet Allah me këshyrin Allah. Këtë ushqim që i ta ka japë Allahu subhanahu wa taala, dije domethënë se Allahu ta ka dhënë. Edhe çka falenderoj Allahun subhanahu wa taala. Medito rreth thi ushqimi se si ka arrit deri tek ti. Medito rreth asaj se shumë njerëz i vrejmë se janë privu vëllezër për këtij ushqimi që ti e ke në shtëpinë tënde me bollak. Edhe nuk e ki fare gale se ndoshta ki mundësi me met unë mas disa ditëve apo jave apo muajve po. Andaj vëllezër kur ndalemi edhe i meditojmë i reflektojmë këtë gjana, atë padyshim se kjo ka më bë që me tu larguaj ngurtësia prej zemrës, edhe me tu gjallëru zemrën. Po ashtu vëllezër tu futet edhe ajo që na me pas kujdes mi kontrollu kohët e tona. Se na dim vëllezër në jetën e kësaj bote jemi vetëm musafir. Udhëtarje. Në fund të udhëtimit vjen koha kur ja dorëzon shpirtin Allahu subhanahu wa taala. Kështu që e shikon vëllezër këto kohë, si po i kalojmë këto kohë. Kjo ditë për shembull prej që kalin dielli derisa ka përëndu dielli. Çka ke fituar gjatë kësaj dite? Sa vepra të mira i ke bërë gjatë saj? 24 orë ti ka jap Allahu subhanahu wa taala. Sa ke lezu Kur'an, sa do thot rekate i ke falë për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala, sa faqe i ke lezu prej dijes dobishme, pra dijes që ka të bëjë me fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, sa ke ba dhikr, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, sa ke ba istighfar, astaghfirullah, sa ke qu salavate. Pra dhe zërë duhet mundalën me minu si po na kalojnë kohët. Për shumë pej mbramjes, pej mbram, deri këtë mbramjes sot ku jemi duke folë tash, nalë edhe mendo. Po se ke kalu kohën, çka ke përfituar gjatë tyre 24 orëve? Pra vëzër, kjo të bën që kur ti kështu e kontrollon veten tënde vazhdimisht, e shikon gjendjen tënde, e shikon shkujdesjen tënde, veprat e tua, kjo të jep vëzër vigjilencë. E të bën musliman syçelun. Mënyrë vëzër që mos me të kaplu ajo gafleti shkujdesja. Edhe kështu do thotë ti, me kanë syçel edhe me vazhdon këtë gjendje derisa Allahu ta merr shpirtin. Pra jo me ta marr Allahu me të befasu, do thotë me ta marr shpirtin gjendje gafleti shkujdesi Allahu na rujt, se pastaj njeriu pendohet, mirë po kjo nuk i sjell fare dobi. Për një aspekt të tjerë shikon vëllazër, edhe veprat që i kryjm, na e dim se jeta është shumë e shkurt. Duhet me ditë se tash to veprat mira që jemi duke i bën, na e dim se janë të pakta. Mirë po tash duhet me shikuar vëllazër se përsërisa jeta është e shkurt, me shikuar me vëmendje se cilat janë veprat më të mira
Pra ka veprat mira, mirë po ka halamat mira. Shu që me shiku, me këshyrë se cilat vepra janë halamat mira. Edhe me angazhu vetën me to, a jo me lanë me tik jeta, me të përfundu jeta duke marrë me punë që kanë ma pak vlerë. Se kjo është një prej kurthave të shejtanit. Po zër njeri, pra, do të me shiku gjendjen e vetë, me korrigju gjendjen e vetë, me kontrolu gjendjen e vetë, edhe mos mu mashtru. Qa do thotë kjo mos mu mashtru? Mos mu mashtru vëzër me anën tane tjashtme, me dukjen tane tjashtme. Anën tane tjashtme që ta shohin njerëz edhe mendojnë se je njeri ti, mashallah, do të fetar, je duke e praktiku fenë, kurse zemrën, dhe më thonë, nuk e ki edhe ashtu. E du të me ditë vëzër se me këtë anën tonë tjashtme, nëse të brendësinë tonë nuk e kemi në regullë, me këtë anën tonë tjashtme nuk i mundësi me e kalu vëzër siratin. Nuk i mundësi, se Allahu nuk mashtrohet. Allahu e di gjendin tane, mi di njetet e tua, e di natë që e fshejt do të qka zemra jote. Pazi gjitha këto pika pra, janë tila që ka nevojna me kontrolu vetën tonë. Pa më parasysh, dhe më thonë statusi që i kemi, pa më parasysh moshës, pa më parasysh gjinis, gjithë ne kemi nevoj të otë për këtë. Shta vëzre vrejmë se, për shumë të këbrezat e partë të muslimanve, i kanë kushtu vëmendjet ma dhe kësaj. Ka pas për tyri që ka thonë, thët, a e leqë të samte, amma e la janini i shrines, thët, 20 vjetë thët, ju mundu me eduku vetën me heshtë, thët, në të gjana që nuk më hinë punë, po, mos me folë, po. Edhe personi tjërë, thët, është, e kam përmen biografinë e ti që kur ka nejtë me njerëz në menime gjlisë dhe kanë fillu me bëgë gibet në ikon, i ka thonë, nëse e përmendi Allahun, thot, unë e kom ju ndihmu, do thot, që me përmendi ju hala ma shumë Allahun, thot, e nëse filoni, thot, me i marë në përgoj njerëzit, thot, unë e qohëna edhe nuk rinë në këtë nej. Cili për njeve sot e bëni gjatë tjilë, po. Po ashtu, për cilë dhe për këtë djetar, këtë njerit mirë se për dikush në me gjlisë, do thot, e ka përgoju dikon, i ka thonë sëbih, udhkur illa, thuj subhanallah, thuj elhamdulillah, përmendi Allahun. Edhe nëse ky person shikone që ka bë gibet, dikon tjetër kanë qenë person i mirë. Ka qenë njeri i devotshëm. Mi po shikone si kanë qenë brezat e parë të Islamit, do nuk ka pas të këta mi balaj ka njerit. Po. Por mbarësysh ai njeri i mirë i devotshëm, kjo është mes teje Allahut, mirë po tash në këtë mesxhis je duke i bë gjuna Allahu subhanahu wa taala. Je duke përgoju dikon, më herë e katër hiq vërejtën po. Po ne kanë drejt për drejt, edhe ja ka hap çka këshillë. Me një fjalë vëzër, sikur ka dashur mi thanë se kjo ana jote jashtme. Devotshmëria jote jashtme. Apo dia që e kin në rrugën në fenë Allah subhanahu wa taala nuk ta legjitimon ty çka ti më i marr njerëzit në përgoj. Po. Andaj duhet më pas dashka kujdes. Pika 5 vëllazër është se si të arrim deri te kjo ky nivel, domthonë që na me e ditë se jemi në mbikëqyrjen e Allah subhanahu wa taala. Si me realizu këto? Për këtyre vëllazër pikave që na mundsojnë apo shkaqeve sebepeve kanë përmend dietarët se ne vëllazër me i sjell ndërmend kuptimet e emrave të bukur të Allah subhanahu wa taala. Pra me mësu për Allahun subhanahu wa taala për emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. Emrat e tij, në veçanti ato emrat e tij të cilët e përmbajnë vetë këtë kuptim madhështor. Ne dimë vëllezër se Allahu në Kur'an, e pashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kanë përmend emrat të shumt të Allahu subhanahu wa taala. Pse vëllezër? Pse na kanë përmend këto që na vëllezër me përfitu për këtyre emrave, me adhuru Allahun subhanahu wa taala nëpërmjet këtyre emrave. Por për emrave të bukur të Allahut si thamë është Ar-Raqib, pra është mbikëqyrësi. Qëse Allahu subhanahu wa taala nuk mundet më umshef asgjë të qof në tokë apo qof në qiell, i përmendëm dhot disa ajete lidhur me këtë. Pra zë kjo që al-muraqaba pra kur ti e din se je mbikëqyrën Allahu subhanahu wa taala, vjen si rezultati i asaj se çka që quhet domthonë se si rezultat apo gjurmë e emrit Allahu subhanahu wa taala Ar-Raqib. Pra kur e di se Allahu ty të sheh, kur e di se Allahu subhanahu wa taala i dëgjon fjalët e tua, i sheh punët e tua, e di i sheh gjendjen tënde. Çdo gjë rrethëje e di kur ti e liron shikimin në haram, kur ti e shikon një femë, për shembull në rrugë atje, apo në treg, apo kudo qoftë, apo në ekranet televizive, apo në ekranet telefonit, apo në kompjuterit, apo kudo qoftë. E di vëllazër se shikimi do të më ditë se shikimi Allahu subhanahu wa taala të këti është ma i shpejt se sa shikimi ytë në haram. Kur e din këta, të rënjohet kjo në zemrën tanë, atër pa dyshim që ti ki mu tërheq, vëllazër. Shkone, për cilën nga Imam Ahmedi, vëllazër, se shpesh i ka përsërit të vargje poetike që i ka dëgju prej njanit prej bezave të partë islamit, ka thonë, idha ma khalautë të dëhra jo men fela të kul khalautë. Nëse një ditë prej ditësh, je vetë, dhe nuk që haskush, mos thuj jam vetë. Walakin kul alejë rëkibu.
mi po thuj mbi kokën time, mbi mua është rrëkhiba, Allahu subhanu wa ta'ala, pra është mbi këshyrësi. Thot, wala të ahseben në Allahe jaghfelu sa'atën, asë si mos mendo se Allah është i pavëmend shumë qofte dhe për një qëst, wala anna ma tukhfi alejhi e ghibu, asë si mos mendo se aje që e fshehë për njerëzit, është e fshehur edhe për Allahun subhanu wa ta'ala. Shtë dhe një njeri, i ka thonë Wuhejbi ibn al-Wurd, rahimahullah, i ka thonë idhni, i ka thonë këshilom, shkon që farë këshila e ka thonë, i ka thonë itte qillaha, en jekun Allahu ahwana an-nadhirina ilej. Ki frikë Allahun, që Allahu mos njetë a i shikusi ma i pavlerë të këti. Mos e bo Allahun subhanu wa ta'ala, shikusin ma të pavlerë të këti. Qa do thotë kjo vlezër, shkon e kjo është një gjatë që shumë për i neve binto. E kjo vjen vëllazër se rezultat i shkujdesit që ka gafletit, kur gafletit e mbulon në zemrën e njeriut. Do thot njeri ma shumë, apo një famnyre, turprohet nga krijesa. Turprohet nga krijesa, mos me pa se është duke shiku, për shembull diçka haram. Mirë po nuk turprohet se Allahu mbi shtatë që është duke e pa. Ka njeri që ndoshta para një fëmis, i vjen marre me fol fjalë, apo me ba veprime cilat nuk janë të hishme. Mirë po vepron kur është vetë. Vepron gjana të mërshme, për në gjunahat maja, edhe pse Allahu subhanahu wa ta'ala shka vëllëzër e shë. Fëzë, kër e dim pra se Allah është al-Rahim, se Allah është al-Hafidh, kjo të bënë që ti me i rujt vëllëzër gjymtyrët e tua, me e rujt zemrën tane, nga çdo gjë e cila nuk është vëllëzër e hishme, nuk i ka hije muslimani. Fëzër, njeri pra e cili e dim se Allahu subhanahu wa ta'ala di çdo gjë rëtheje, i di mendimet edhe atë çdo gjë që tes në mendjen tane, bredh në zemrën tane. Tërki kujdet dhe dhërdije pra se jene në shikimin Allahot, turprohu prej Allahot subhanahu wa ta'ala, tërhiqo prej punve që janë haram, që nuk të kanë hije ty si musliman mi ba, mos u mashtro me mbulesën Allahot subhanahu wa ta'ala, se Allahot mundet dhe zër me të befasu, mundet me të befasu me dënimin e ti, Allahot dhe të jastakfune minë nës, wala jastakfune minë Allah, ata thët mshifën prej njerëzve, dërsa nuk fshien fare prej Allahot subhanahu wa ta'ala, thët vë hua ma'ahum, dërko që Allah është me ta, thot me dijen e ti, me shikimin e ti. Allah thot, wa esirru qawlekum e wijhëru bih, innehu alimun bi dhati sudur. Njëjtë është Allahu subhanu wa ta'la, qoftën se ju thot, i fshehni fjalë tuaja, apo i shfashni ato, Allahu e di mirë se qfar bartin zemrët e juaja. Pra dhe zërë pashtu, prej emrave të bukur të Allah, të është edhe el-karib, që është Allah është i afërt. E kjo vëllazër i ka dy kuptime, si shtojnë dietarë, e para është e afërsia përgjithshme, do thot ajo dija absolute Allah subhanahu wa taala që i rrethon krijesat e veta. Për këtë aspekti themi se Allah është më i afër për ne apo ndaj nesh se sa ai damari që e kemi në qafë. E pastaj vëllazër është edhe el-qurb el-khas, afërsia Allahut më e veçantë, kjo është me ata që adhurojnë Allahun, me ata që do thonë e lutin Allahun subhanahu wa taala. Sa vëllazër kur e kanë pyetur njërin për bezave të parë të Islamit për shtal murakabe, çfarë s'ka thon me ditë se jeni mbi këshillën e Allahut, ka thon awwaluha ilmu al-qalbi bi qurbillahi ta'ala min al-'abd, ka thon hapi parë që ti duhet më ndërmarr për marrit, ka thon është me e ditë se bën me e ditë zemra jote se sa afër e ke çka Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra se cila që ka për shkaku i parë që neve po na bëj këtë shenjë, do thot me arrit këtë gradë al-muraqabes, pra me i njoh vëllazër emrat e bukur të Allahut subhanahu wa ta'ala edhe me adhuru Allahun nëpërmjet tyre, nëpërmjet gjurmëve tyre, rezultateve tyre. Shkaku i dytë vëllazër është me realizu atë që e cekum edhe në fillim dersit e lihsan, progradën e lihsan, me adhuru Allahun sikur të ishim duke e pa. Shkon e çfarë thot Ibn Kaim rahimahullah, thot edhe kjo, thot të adhurosh Allahun sikur të ishe duke e pa, thot buron nga imani i plot i njeriut në emrat e bukur të Allahut dhe cilësitë e tij të larta, derisa thot shikon e thot vëllazër njeriu thot arrin në një pozitë sikur të ishte duke e pa Allahun subhanahu wa taala si për shtatçeve, duke qëndru mbi arshin e ti, duke folë Allahu subhanu wa ta'ala, duke dhanë urdhra edhe duke ndalu gjana, edhe duke i menagju, kontrolu, sistemu qarësjet e krijesave. Pozit e lartë, vëzër, që duon të pakjen ata që munën më arritë. Shkaku i tretë, vëzër, që na mundëson më arritë e lëmuraka bësht me përmenë sa ma shumë Allahu subhanu wa ta'ala. Me zemër edhe me gju. Ibn Kaim, vëzër, rahimahullah, kër i përmenë shkaqet në librin e ti El-Wabil us-Sayyib, kur i përmend dobi të dhikrit, vëllazër, i përmend dikon për 1100 dobi që ai ka dhikri. Në dobinë 10, dobinë 10 e përmend vëllazër, thotë se dhikri të bën që ti me e ditë se jeni mbi këshyrën e Allahut subhanahu wa taala. Dobi madhështore. Thotë dhikri thotë e fut njerin tek ajo që quhet el-ihsan,
Pra pasaj njeri thot fillon e adhuron Allahun sikur të ishte duke e pa. Andaj thot njeri vëllezër i shkujdesur ndaj dhikrit Allahu subhanahu wa taala. Thot s'ka mundsi kur thot me arrit këtë grad thot ashtu siç s'ka mundsi thot njeri i cili i rrin shpinën e vet me shkuën çave po. Është e pamundshme thot. E na vëllezër kemi përmend ndërsa të kaluam se dhikri më i mirë është aty ku bashkëvepron zemra dhe gjuha. E nëse dëshirojmë krahasuese me mat, me peshu mes dhikrit zemrës edhe dhikrit gjuhës, pa dyshim vëllezër që dhikri i zemrës do thotë është më i mirë se sa dhikri i cili bëhet vetëm me gjuhë pa bashkëvepruar me ta edhe zemra. Se na dim vëllezër se njeri mundet me bëhet dhikr me gjuhën e tij ndërsa zemrën mendjen e vetë ka çka tërësisht kujdesu po. Nuk i kushton vëmendje fare asaj që është duke e thënë. Kështu që vëllezër kur ti e përmend Allahun subhanahu wa taala me zemrën tënde, kjo ka me bashkë ti me njoft Allahun subhanahu wa taala. Ku më nxit tek ti dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ku më nxit tek ti turpin prej Allahut subhanahu wa taala. Ku më nxit tek ti frikën prej Allahut, edhe ku më thirr krejt do të çto kuptime çaj këto vëllezër. Thret drejt asaj në muraqabe. Me ditë do të thosë jeni mbi këshillin e Allahut subhanahu wa taala. Shkaku i katërt vëllezër i cili nxit që ti më e di se jeni mbi këshillin e Allahut subhanahu wa taala është ti me llogaritë vëllezër vazhdimisht veten tonë. Llogaritë vazhdimisht veten. Mos me kanë dhe zërë njëri i shkujdesun. Muslimani do të mundalun nga njerëzit e tjerë. Vazhdimisht me pas në logari vetën tane. Shko në Bilali bin Sa'id, rahimahullah, djetari madh, ka thanë, la të ndhur ila sigari il khatije. Ka thanë, mos e shiko madhësin e gjunahot, apo me thanë atë vogëlsin e gjunahot që e këpa, thëtë, walakin i ndhur ila men asaj. Mirë po shikoje kujti ke pa gjuna. Vëtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Disa tjerë vëllezër për brezave të partë islamit kanë thënë kontrolloje veten thot në tri gjana apo në tri rrethana. Ka thënë idha amilta fadhkur nadhar Allah ta'ala ilayk. Kur të veprosh diçka, dije se Allahu, kujtoja veten se Allahu çe. Thot wa idha takallamta fanzur sam'a Allah min. Kur të flasësh, dije se Allahu është duke të dëgjoj ty. Thot wa idha sakatta fanzur ilma Allah fi. Kur të heshtesh, dije se Allahu e di gjendjen tënde. Ma në e di dhe më thanë gjendjen zemrën tane dhe shpirtin tonë. Shkallëzit, pra ne, si është gjendja jo në karshti këtyre këshilave që po i dëgjojmë, karshti këtyre teksteve fetare. Pa që më dhe zërë se nuk është gjendja edhe ashe lakmushme. Pra e mi njerë që nuk i bindemi Allahu subhanu wa ta'ala, të regohemi shkujdesur në raport me Allahu subhanu wa ta'ala, përveç atyre që i kam shiru Allahu të barëk wa ta'ala. Së dhe Sufjanë Thauri, i editari i madh islam, i ka këshilu atë anxansat e vet një ditë për ditësh edhe ju ka thënë, thotë nëse në mesin e juaj thotë është dikush i cili thotë bisedën tuaj do t'ja tregonte krejt atij kryetarit ose pushtetarit që jeni duke thënë për shkak. Thotë a do të flisni diçka? Pa kan thonë jo, do të ruheshi. Ka thënë se është puna thotë kur me juve i keni engjëjt e Allahut subhanahu wa taala, të cilët çka çdo gjë e shënojnë edhe e ngritin te Allahu subhanahu wa taala. Para kësaj shikimi edhe dëgjimi Allahu subhanahu wa taala. Pra vëzër, na kemi nevoj pra me e logarit vetën tonë, ma shumë se sa si që e logarit ai ortaku që është kopratës, ortaku në vetë. Në mëngjes, dhe shikone, në mëngjesin e çdo ditë drejtoj e vetës edhe thuj, oj vetja ime, thuj, kjo është një ditë e re, që ta ka dhuru Allahu subhanahu wa taala. Allahu të ka jep afat. Ja kujton vetës tane, i thuj, shikone, nëse tash do të vinë të vdekja, qarë do të dëshiroje? Do të dëshiroje edhe një orë të vetme, qoftë edhe një qasë që ti me bajë stikfar, me përmend Allahun subhanahu wa taala. Andaj kjo është një ditë e re, është një afat i ri, që dhurat e re që të ka jep Allahu subhanahu wa taala, për të ka jep afat, nuk të ka marë shpirtin, andaj angazhoje vetën me gjana që të e knaqin Allahun subhanahu wa taala. Mos e bo vëllëzër që këtë ditë, i thu vetës, mos e bo këtë ditë që me eshtu shkujdesjen në raport me Allahun subhanahu wa taala. Edhe zhytjen në gjana, në gjuna gjana që e hidhrojnë Allahun subhanahu wa taala. Mirëse pika 6, cila është dobija kësaj që ti me ditë se jemi mbi këshillin e Allahut subhanahu wa taala. Përmend disa kështu domthonë përmbajtja e saj që përmend deri më tani krejtë janë dobi kur ti e di se jemi mbi këshillin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj para pra është se ti edukohesh me Allahun subhanahu wa taala. Do ki edukat karshi Allahut subhanahu wa taala. Pra e di se është se Allahu të sheh, Allahu dëgjon, edhe Allahu nuk mundet me mshef kur gjo. E kur ti të edukohesh vëllazër ki edukat në raport me Allahun subhanahu wa taala,
Pa dyshime atëherë dhe raportu jetë me Allahun subhanahu wa taala do të jetë në rregull. Do të ruhesh që mos me e dëmtu lidhjen edhe raportin ton me Allahun subhanahu wa taala. Në shembull, për shembull, fal namaz, e fal namazin ashtu siç duhet. E ruan zemrën vëllazër gjatë namazit, që zemra mos me të bredh mendja jote andaj këndej. Mos më të lidh çka për krijesa, por me pa zemrën lidhun vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Andaj vëllazër, në moment që ti pranë veten tënde kishta el muraqabe, atër pa tjetër kam të përmirësu ana jote e jashtme edhe kam të përmirësu ana jote e brendshme. Se ka ndërlidhje do thotë mes anës jashtme të njerit edhe mes anës të brendshme. Pra gjëja më shumë ti e këshillon zemrën tënde është kur e din se Allahu të shëh. Kjo të bën vëllazër që ti me e rujt, me i rujt gjymtyrët e tua, po ashtu me e rujt edhe zemrën tënde. I ruan lvizjet e gjymtyrëve. Po ashtu i ruan, e ruan vëllazër zemrën tënde, i ruan mendimet e tua nga gjërat e ulta, nga dëshirat e këqija që të largohen prej Allahut subhanahu wa taala. Për këtyre lvizjeve vëllazër apo dëshirave të mbrëmshme të cilat mundet me dëmtu njerin vëllazër, është kur njeriu e kundërshton urdhrin edhe lajmin e Allahut subhanahu wa taala. Çfarë do thotë kjo kur thotë vëllazër njeri në brendsinë e vet ka epsh edhe ka dyshim. Kur të zbra zemrën nga këto, atër dije se ka arrit vëzër pozit lartë. Shkon vëzër, ka mundësi që njeri ju, mbrenda vetës e vetë ndodhë që në të njerë e urejnë do një gjykim të Allahu subhanahu wa taala. Edhe do dhe shpirti vetë iritohet prej ti. Sa që nga njerë ndoshtë ta dëshiron që Allahu, për shambull, si kërtja kështë e leju një haram. Mëse kështë e ba haram, filon haramin, për shambull. Apo ndoshtë ta në vetën e ti dëshiron që Allahu t'ja kështë e mundësu me arrit deri tek ai haram. Apo ndoshta në zemrën e ti, ka vëllëzër si loj që ka kundërshtimi ndaj caktimit Allahu subhanahu wa taala. Më vetën e vetë, shumë mendjen e vetë, thotë pse unë jam i varfën shtu. Pse unë mundohë na lodhë, na raskapit, na pa kur farë do bje. Edhe apet po mes qka për shambull qka i varfën. Pse njerëzit e tjerë, do në mundohën shumë ma pak se unë edhe arrin pasurit mlaja, edhe kanë sukses. Apo ndodhë që e sprovan Allahu subhanahu wa taala me sprova ndryshme. Edhe në vetën e vet fillon të thonë i falloj rebelimin ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe vetëm me vetë thotë domethënë në vetën e vet pse veçun po sprovon kështu. Pse gjithë këto sprova? Pse po ndodhin mua këto sprova? Pse po ndodhin mua këto sprova kur unë i bind në Allahu subhanahu wa taala, kurse ka njerëz të tjerë që i bën gjuna Allahu subhanahu wa taala dhe janë larg rrugës të Allahut edhe janë mirë çënje. Por nuk vi godet ata kur gjon. Çfarë gjendje këtin? Ky njeriu vetë nuk e ka njoft Allahun subhanahu wa taala. Ky njeri do thot ende nuk i ka rënjohës në zemrën e vet bindja ashtu si duhet në Allahun subhanahu wa taala. Ky duhet mja kujtu vetë vëllazër se njerëzit që mas shumë ti i sprovon Allahun ata që janë mas afërt me Allahun subhanahu wa taala. Janë ata që i do Allahu subhanahu wa taala. Thot pejgamberi alayhis salam wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. Kur Allahu e do diko e sprovon vëllazër. E sprovon. Po ashtu në disa raste vëllazër njeri u ka mundsi edhe me thonë shto rebelohet ndaj gjanave që i ka ligjësu Allahu në fenë vet. Edhe fillon tash në krahas ligjësimit të Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe kjo mundohet kinse po e dha dhonë atë mendimin e vet. Edhe kështu i paraprin Allahut edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kështu fillon domoshta i kundërshton tekstet fetare me mendjen e vet, me logjikën e vet. Po më thon me efshet e vet apo. Don i refuzon ajetet e Kur'anit, shikoni, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me mendjen e tij të prishur. Apo është ndoshta se ju jep domethën interpretime edhe kuptime ajeteve të Kur'anit, edhe hadithëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që janë shumë të largëta. Që s'kan bëj fare do thot me realitetin e tyre. Pse gjithë kjo mu përputh me epshin e vet? Apo ndoshta mu përputh me epshin e dëshirat e tjerëve. Andaj vëllezër pranieri kur e di se është në mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa taala, edukohet me edukat mirëfillt. Edhe kështu, edhe janë ana jote e jashtme, edhe ana jote e brendshme kanë me kanë vëllezër ashtu siç duhet. Nuk ka me pas në zemrën tënde dashuri e cila e sfidon dashurinë ndaj Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka me pas në zemrën tënde dyshim e cila e kundërshton urdhrin apo lajmin e Allahu subhanahu wa taala. Sa vëllezër selefi kanë thënë, "Man raqaba Allahu fi khawatirihi." Kushdo që e di se është në mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa taala, andaj i ruan mendimet, ruan zemrën e vet, thot asama Allahu fi harakati jawarihi.
Asamahu Allahu fi harakat i gjëvarih. Allahu ka me jarujt lëvizjet e gjymtyrëve. Frazër, pra, fillimisht na, si shtam kemi defektet maja në këtë aspekt, shkone dhe zërë sa e sa shumë ledzojmë, sa e sa shumë dëgjojmë ligjerata, sa e sa shumë këshila i dëgjojmë, edhe prapë se prapë nuk ndikohemi prej tyre. Sikur, Allahu na rujtë, më thotë, me dëgju gjana, edhe do thot me lezu gjana, mirë po na sikur nuk jemi fort bindur rreth tyre po. Se nuk po kanë efekt vetë, nuk po kanë efekt në veten tonë. Po nuk po rënjosen, nuk po bëhen domantilla që me e prek zemrën e njeriu, atë thellësinë e zemrës njeriu. Shkon edhe vetëm tek hutbet e xhumas, sa hutbe i dëgjon njeriu brenda vitit në xhami. Profesorisht dikon vetëm 50 hutbe i dëgjon. Çka ke përfituar për këtyre hutbeve? Sa ligjerata i dëgjon, do thot, sa libra i lezon, sa ajete, sa hadithe. Njerëzit në hutbe dëgjojnë, domethënë këshilla, për mu largu vëllezër për shembull nga ushimi haram, nga puna haram. Dëgjojnë këshilla që më ruaj vëllezër nga defektet e gjuhës. Dëgjojnë këshilla që më ruaj shikimin nga harami. Gjitha këto, domethënë i dëgjojnë për këshillat e hoxhallarëve, këshillat e dietarëve. Megjithatë, vëllezër, njeriu e shikon veten e vet. Mirë po avren se nuk po ka, domethënë çka shumë efekti. Atë është du pra mu ndalë, vëzër, edhe me logarit vetën tonë, me pas kujdet, vëzër, në këte aspekt. Pra, vëzër, kjo moral i lartë, el murakabe, kër e dim se jemi në mëkëshurje në Allahu subhanahu wa ta'ala, me këtë moral na duhet mi abart, vëzër, edhe fëmive tonë, brezave tarshëm. Thot, kur ti edukon fëmin tonë, në atë njërë që aji me dit, vëzër, se është në mëkëshurje në Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo me lejën Allahot ka me rujt atë fëmijë për shumë fitneve, për shumë sprovëve. Se ti edhe nëse si prind, më thanë mungon, edhe ai fëmijë jote është vetë, edhe është para, qëfar do lloj telefoni, apo kompjuteri, apo televizori, kur e din se është mbi këshyrën Allahu subhanahu wa taala, ai fëmijë nuk ka me shiku në haram. Nuk ka me shfletu gjana që e hidhrojnë Allahun subhanahu wa taala. Je i sigur në këtë aspekt, se ti e ke mbjellë vëzër të gaj, e ke mbjellë që të moral të lartë, që me ditaj se, më thanë, mu largun nga gjana që nuk i do Allahu sepse Allahu të shë. Mirë po nëse fëmija, Allahu nërit e ke eduku fëmin që aj me braktis gjanat që janë haram, prej frikës prej teje si prind, atër dije se aj në moment që komu vetmu, me njëherë komu e kryja të haram vëzër. A dhe vëzër vazhdimisht pra, duhet me engulit, me rënjohës këtë moral të këfmi tonë, në zemrat e tyre, në mendjet e tyre, pse vëllëzën mirë që mi arrujt imanin, mirë që mi arrujt imanin, mi arrujt gjendjen e tyre me Allahun subhanahu wa ta'ala, që ata me kanë dhe dhe në qëndrushmërin, stabilitet, në rrugën drejtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe dhe shka el murakabe, kur ti e realizon këta që shuhet el murakabe, bikëshyre në Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo bën që ti me kanë i sinqert në raport me Allahun subhanahu wa taala. Kjo është dobi madhështore. Shkon vëzë person, do mos u mundo me fjalë tjera, për shembull mu paraqit ose mi paraqit veprat e tua para njerëzve. Mos u mundo mi u dhan me kuptu njerëzve se sa shumë ti jep sadak. Mos u mundo do thotë mi u bë me kuptu njerëzve se sa shumë ti merr pjesë në për projekte të bamirësisë. Se s'ti ke marr pjesë domethën këtu a aty, kujdesesh për jetima, kështu me radhë domethën ki projekte madhështore. Mos i bëj këto, mos u mundo kështu, po dije, puno domthon vetëm për Allahun subhanahu wa taala, se ai të sheh, e di gjendjen tënde, e di zemrën tënde. Kështu që puno për Allahun, edhe kjo mjafton. Pse vëllai se shkon se njerëzit sado që ti mundohesh domthon mu parasit para njerëzve. Ata në farmyra Allahu ja bën atyre me dije se ti nuk je i sinqert çet veprimin. Edhe zemrat e tyre kanë me të refuzuar. Për shkak të asaj që e mban von ajo zemra jote, edhe nuk je i sinqert i vërtet në raport me Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj vëllazër, shumë herë njeri, do thot, përpiqet një farë mënyrë mu shfaq para antarëve shoqërisë ku jeton, e një farë mënyrë kërkon me këta mungrit para njerëzve, duke kërku lavdatat e tyre, kështu me radhë, duke kërku që do të më bë vend në për mexhlisën e përndeja. Mirë po kjo Allahun arrujt nuk i shton kur gjo tjetër vetë se largim prej Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe urrejtjen zemrat e njerëzve. Andaj të kemi kujdes, më thonë, të balansojmë anën tonë të brendshme, anën tonë brendshme me anën tonë të tashme. Me ka njëjtë. Çka është el murakabe?
Çka është el-ikhlas? Çka është sinqeriteti? Sepse vëllazër çdo gjë që ti bën në vetmi, dije se komo të shfash kur jeti në publik. Çfarë do thotë kjo? Nëse besimtari vëllazër e respekton Allahun subhanahu wa taala kur është vet, kur nuk e sheh askush, nëse don e braktis haramin, edhe atë që e lakmon shumë prej frikës nga dëshkimi Allahu subhanahu wa taala. Edhe pse nuk e sheh askush, apo duke shpresuar shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, apo nga turpi prej Allahut edhe madhrimi ndaj Allahut, kjo thësojnë dhe dietarë, thotë është ky person është thotë sikur ai temjani. Ai zloj druri bime që digjet edhe aroma ti përhapet në katër anë, edhe njerëzit e njihin aromën edhe nuk e din prej kapo vjen ajo. Mund çka Allahu ka më bëj që njerëzit më të respektojnë edhe më të dashnë. Për shkak se ti e ke respektuar Allahun kur nuk ka pa askush vetë. Sa'dullah Abu Darda radhiyallahu an transmetohet prej tij se ka thënë innal abda la yakhluwa bi ma'siyati Allah. Thot njeri, thot i bën gjuna Allahu subhanahu wa taala kur nuk e sheh askush, thot fe yulqi Allahu bughdahu fi qulubi al-mu'minina min haythu la yashur. Mir po të nesërmën thot Allahu hedhët, apo thot Allahu hedhët urrëtitje në zemrat e besimtarëve për to, pra nga ai nuk e pret fare. Dobia dy vëllezër që përfitojnë nga murakabe, përse kjo bëhet shkak që ti më hin xhenet. Dobia tjetër është se ti me këta e arrin lumturinë edhe hapjen e zemrës tënde. Pse vëllezër, se kur ti e di se jeni në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala, ti ke më kanë afër Allahut. E kur je afër Allahut subhanahu wa taala, atëherë as mos pyet do të thotë se çfarë mëshirë dhe butësie e Allahut subhanahu wa taala komë të kaplu ty edhe komë të mbulu ty. Mos pyet do të thotë se çfarë gëzimi lumturie ke më pas në zemrën tënde. Dobia tjetër vëllezër është qetësia, rahatia shpirtërore. Turpi prej Allahut subhanahu wa taala, ki më dashur Allahun më shumë. Ki më friku prej Allahut më shumë, ki më shpresuan Allahun më shumë, ki më mbështet në Allahun më shumë. Do thotë sa më shumë vëllezër që rritet që kjo ndjesia se jeni në mbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala në zemrën tënde, po aq proporcion saj, vështirësi sa është ajo, kanë murit edhe këto kuptime që i përmend, kanë mfuqizuar në brendsinë tënde dhe në zemrën tënde. Pse siç thamë atje në fillim dersit, çka el muraqaba, çka është ai themeli i veprave të zemrës. Edhe është boshti mbi cilin ato qëndrojnë. Sa vetë kur e kanë pyet janën për bezave të partë islamit lidhur me gjendjen e tij, pse kanë pasur po i mbështetet shumë Allahu subhanahu wa taala, i kanë thënë kayfa hasalta hadhihi al-martaba? Si ka arrit këtë gradë? Ka thënë me katër veçori. Ka thënë jam bindet se rrezikun tim s'ka më hëngër dikush tjetër përveç meje. Andaj thotë më ka qetësuar shpirti edhe zemra. Thotë jam bindet se punët e mia nuk i kryen dikush tjetër përveç meje. Andaj thotë i kam përvjel durt edhe kam filluar të angazhuar me punët mia. Thotë kam ditë se vdekja, jam bindet se vdekja vjen befas. Andaj thotë ja kam prit vdekjes. Mos më nxan befasi, edhe jam përgatitur me punë të mira. Thotë jam bindet se nuk kam mundësi i kërkun me i kësynit Allah subhanahu wa taala. Andaj thotë unë turprohna prej ti. Dobia e pesë vëllazër është se kur ti e di se jeni mbi këshillën e Allahut subhanahu wa taala, kjo të jep intuit sakt. Çfarë do thotë kjo? Thotë të jep Allahu si lloj aftësie me dallut kotën nga e vërteta, damin nga dobishmja kështu me radhë. Sa do kur e kam pyet njërin prej brezave të partë islamit lidhur me këtë, ka thënë kush do që thot e cilëson veten anën e ti tjashme me pasim të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot kush do që e cilëson zemrën e ti thot me bidawamil muraqabe, duke e ditë do thonë gjithmonë se është në mbikëqyrjen e Allahut, thot kush do që e frenon veten nga epshet e ndalume, kush do thot që e ul shikimin para harameve, kush do thot që han halal, thot lem tukhti lehu firase, kur s'kom ja hush me atë intuitën e ti. Gjithmonë do më thonë mendimet e ti, pikpamjet e ti kanë veçen sakta. Dobia e gjatë vëllazër është se ti jep përparësi gjithmonë asaj që do të thonë e kënaq Allahun subhanahu wa taala, i respekton urdhrat e Allahut, edhe në mënyrë i nën vlerëson, edhe nuk i sheh të rëndësishme ato gjëra që Allahu i ka bërë tilla. Edhe dobia shtat është vëllazër se ti me këta e ruan kohën tënde, edhe nuk lën që koha me të shku kot. Pse siç thamë vëllazër, personi i cili e di se është në mbikëqyrjen e Allahut, nuk ka mundësi që këtij person me shku koha kot. Vëllazër, ne po ndalemi këtu duke lut Allahun subhanahu wa taala na sjell dobi me atë që dëgjojmë, e lutim Allahun subhanahu wa taala që këtë që e tham sot edhe dëgjojmë ta bëj argument për ne e jo kundër nesh. E lutim Allahun subhanahu wa taala që këtë ligjërat ta bëj si rrugë edhe shkak që më na u përmirësu vëllazër zemrat tona, gjendjet tona edhe punët edhe veprat tona.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.